bashkohemi realisht për interesat tuaja. Dhe realisht ne duam që të përfaqësojmë në parlament pikrisht ato hallet probleme që ju keni, por nuk mund të shkojmë atje dhe të themi të jemi deputet, faktikisht sot kemi vetëm deputet. Ne tash jemi shtu. Tek ne, kjo parti ka njerëz të cilët kanë background dhe si thua ka një profil politik lartë. Prapë ne s'bëjmë asë kjo vetë, qovë se ne nashtohen e ju, nashtohen disa vota, edhe arrim që parlament ka një numër konsiderushëm, pra të kemi një grupë parlamentar, mos t'jemi më pak se 5 veta, atëherë zëri i ujtë do shumë fishohet. Këre ime dhe këtyre mitë me të mi, dhe si pasojë dhe këto që në pasojë ne që në vinë mrapa, është kjo që jemi njerëz si nuk ti të mashtrejnë, jemi njerëz të fjallës në bajtur, jemi njerëz si njerëz e përmërësisht se mund të marrë fushatën dhe ne prit vlorës dalim një deputet, nuk e mbyllim telefonin, bëjmë gati të komunikojmë me çdo njëri nga ju për të gjitha problemet që ne kemi të mundur për të gjitha.